Rikthehemi dhe do ndalemi tek Evis për Un Tregoj, podcasti me të cilin jeni ngarkuar dhe punuar kohët e fundit, pak ne e cekëm më përpara, po ndalemi pak më shumë në këtë moment. Tani, vajzat, kryesisht ka qenë vajza, apo jo? Vajza, po, vajza dhe gra, nuk është se kemi pasur mosh, me Bona Sulçen, kur jemi, me thënë, kur unisëm për të ideuar këtë podcast, e para njerë më nduam si ta kryonim atë ambientin që thash pak më përpara sa më të komod edhe sa më të sigurt. Sepse njerë se kanë pasur në lëkurën e tyre eksperiencat të tila, dhe duhet të ripërjetojnë nga e para të kësa e tregojnë. Dhe sigurisht është rëndësishme që të ndihen së pari të kuptuar, të paparajgjuar dhe të sigurt që ajo çka do thonë nuk do të ketë po themi ripërkursion ose pasoja në këtë rrëfim të tyre. Çfarë duhet të kenë, çfarë duhet të tregojnë, le të themi, pra ku jeni, cila ka qenë kryefjala e gjës? Podcasti që ka nisur tashmë me histori të cilat ne kemi arritur të regjistrojmë disa intervista me vajzat dhe gratë që kanë pranuar të rrëfejnë, ka pasur pikërisht si qëllim që të nxjerrë në pa përjetimin, ndjesinë dhe në një farë mënyrë edhe një lloj çlirimi të treguarit të asaj brenge që e kanë mbajtur prej kohësh, sepse për hir të vërtetës, asnjë nga historitë nuk i takon të tashmes në këtë moment që po flasim. Janë histori të bartura nga e kaluara e tyre, nga momentet e adoleshencës, nga koha e fakultetit, nga koha ku kanë pasur eksperiencën e tyre të parë në punë, nga administrata publike vijnë gjithashtu histori goxha të forta të ngacmime seksuale, por janë të gjitha që i takojnë të kaluarës dhe negociat e vështirë edhe për të kaluarën. Pra, që do të thotë, edhe nëse flasim për një histori që kanë ndodhur para 10 vitesh, jo vetëm se kanë brengën e përjetimit për herë të dytë kur e tregojnë, se kur e tregojnë pas 10 vitesh ka një lloj distanca në kotë jep një lloj ftohtësie. Pra, narracioni nuk është i ngarkuar emocionalisht, kanë frikë, kanë ende frikë për ta treguar. Kanë frikë se mos dekonspirohet, se mos thonë diçka më shumë që mund të çojë në identifikim të tërthort të rrethanave, të individëve të, domethënë, kanë ende frikë dhe mos kjo e bën dramatike. Për... Po patjetër, patjetër, sepse janë histori vajzash dhe grash që vijnë nga familje ku përgjithsisht ajo si busulla që tregon gjithmonë veriun, edhe gishti fajsus tregon gjithmonë vajzën, tregon gjithmonë gruan. Si u vesh, qa i bëre, si e pe, do me thë qëfar i the, janë gjithë kohës nga cmimi, duket si kur ka pasur si shkak parësor vajzën, dhe pastaj kësaj të shkretës i është dashur të vuaj pasojat. Dhe duke u rritur në këtë mendësi, dashur pa dashur, ngurojnë të tregojnë. Dhe madje me Bonën, teksa po flisnim për historit, thamë të bëjmë një hit parade me refuzimet që kemi marë, se sigurisht jam më shumë. Edhe në top list ka nga më të ndryshme të tipit, po pse ta them unë se unë s'kam qenë vetmi, a jam e siguri, a im ka ngacmuar mua, kam ikur nga puna, ka ngacmuar dikë tjetër, e që ndryshova unë po e tregova këtë, do me thënë një loj shfajsimi të ati që është ngacmusi, dhe një loj vetë fajsimi të vetës, se mbasë unë të kësha menagjuar ndryshe. Do me thënë, e di që ndoshta s'ka fajve e se mbasë unë të kësha menagjuar ndryshe, në të tilë nivel diskursi jemi. Dhe prandaj kur duam të themi ta flasim jo sepse ne po duam se kemi bërë këtë podcastin dhe po duam ta mbushim me ca histori. Ta flasim që ta bëjmë kulturë të folurën. Ta flasim të bëjmë kulturë të treguarin të diçkaje që nuk është turp për ne që po e tregojmë. Është turp për atë që e ka bërë, se këtu është gjithë diferenca. Dhe vështirësia më e madhe është ajo që thamë Rilda, nuk arrin ta identifikojnë vërtet nga cmimin vajzat dhe gratë. Çfarë ndodh? Midis flirtit dhe nga cmimit është një fije, një kufi shumë i hollë, shumë i brisht. Nëse tek dhuna ti e ke veprimin që të fletë bardhë dhe zi dhe qartazi, që është shkelje, që është vepër penale, te nga cmimin nuk e ke këtë. Te nga cmimin unë jam e sigur që kur të ullën ta dëgjojnë në këtë shoqëri, heterogjene, me botkuptime të ndryshme, përgjithsisht të ngushta dhe shumë pak të gjera, do arrin dhe thonë, e po çka ka thonë kjo vajza, po a i ka shprehur një pëlqim, ti thoshte jo kjo dhe e mbyllte me kaq. Do me thonë, gjithë pjesa e ndjesis që ka mbrapa, është komplet e fshirë, gjithë pjesa e sikletit, e bezdis, e ngacmimit, e stresit, a e dini një histori që më ka bërë për shtypje, ka qënë historia e një vajza, e cila kishte zgjedhur indiferencën. Sa vajza sot, madje ndoshta dhe mamat, i thonë gocave, mam, mos e vlerësoa të djalin se do t'iki vet ai. Në shkollë, në periudhën e gjimnazit dhe në fakultet, historia vazhdon ka gjatë.
djali e pëlqen, i shpreh pëlqimin, por në një mënyrë si një djalë që nuk di ta shprehë as ndoshta në mënyrë etike të kulturave, por shpreh në mënyrë të dhunshme, ajo që thot Mirilda, dhe nuk po flasim për adoleshencën e shumë viteve më parë, po flasim për një vajzë që është tek sot është 24 vjeç, ëh, pra nuk po flasim pas ka ndryruar stili, ok. Nuk ka ndryruar shumë stili. Dhe çfarë ndodhte? Vajza tani e mësuar edukuar në atë formë, zhvlerëson tek të djalin dhe tha unë zgjodha tha që të mos i reagoja. Sa më shumë nuk reagonte, aq më shumë tërhiqe me veprime të dhunshme, jo kundrejt vajzës, po kundrejt gjithë njerëzve me cilët rinte vajza. Pra i dhunonte çunat që i rinin afër, gocat i ngacmonte, ju hidhte çantat, dhe kjo vajza rritet pa shoqëri, sepse njerëzit që ishin afër saj, shok dhe shoqe, nuk rrinin afër vajzës më, se kishin frikë nga ky djali që vinte dhe i bezdiste. Dhe vajza, duhet të një historia këputet në mes momentin që djali vendos të hiki jashtë, i hape dhe një fake account në social media vajzës, vajza nuk ka social media për këta arsye, dhe arrin deri më sot që edhe pse historia ka 5-6 vite që është mbyllur, po themi, 4-5 vite që është mbyllur, vajza sot nuk ka një histori të sajën personale, nuk ka pasur kur një lidhje. S'ka pas për jo për faktin e presion. Presionit, se sa presioni është kthyer në kulturë, ajo shef me red flags, me flamuj të kuq, këdo që afrohet, i duket sikur është i ngjitur, sikur do t'i kthehet në atë bezdin e atij rasti të parë, ose ca më keq, sikur ai do ta shikojë dhe do kthehet. Do kthehet ai, po. Për ta dhunuar atë djalin që do t'i afrohet. Pra shiko çfarë ndodh me një gjë të vogël ku në kulturën tonë të ndojturit më njanë dhe të mos reaguarit, e gjen veten ka një jetë personale, ose prindi një vajzë, që nuk ka një jetë personale, intime, private, nuk ka rritur të eksplorojë një marrëdhënie 24 vjeç, pikërisht për shkak të çfarë ka kaluar, të këtij ngacmimit, të këtij presion, të këtij ngacmimit konsistent, që nuk e ka lënë atë të ketë një adoleshencë të qetë dhe një rini të qetë. Fal, po gjatë gjithë këtyre viteve, se janë shumë vite, edhe gjimnazë dhe fakultet, prindrit nuk po, e dinin prindrit, por gjithmonë se kishin raportin? Po vajtën tek shkolla, shkolla nuk bëri asgjë, ja u përpoqën ta vinin në thyrje not në sjellje, në gjëra të vogla, domethënë nuk u arritu menaxhonte rasti sepse dhe prindrit vet u ruajtën për të mos ta bërë më të madhe se ç'duheshe, po sepse është tur, po pse ta marrin vesh, ne vetë vinim nga një ta njëta zonë deri diku, pra kishin ca njohje kështu si të po themi familjare ose parefisnore, po themi, dhe në këtë kontekstin nuk donin që ta bënin më shumë të madhe se ç'ishte, por çmimin e kësaj sjellje ose kësaj qasje tolerance paqësore, çfarë do lloj martese mund t'i vendosim, e pagoj vajza. Pra, kjo është një histori që tregon pse është e rëndësishme që ne të flasim. Pse është e rëndësishme që duhet të japim zë këtij shqetësimi sa pa u bëri madh, sa pa na lënë pasojë. Ajo ka dhënë zërin e vet, po ta mendosh se është e trisht. Ajo është munduar, ajo ka folur përderisa ka folur me familjen. Po është pjesa e mënyrës si e ka menaxhuar, keq menaxhuar. Ai di çfarë pyetje i bëra unë? Fjalia që tha më dogj shumë që tha shkolla nuk bëri asgjë. Edhe shkolla, po e di çfarë më ka djegur mua më shumë në fund fare gjithë atë. I thash në fund, nëse bëhesh prind, çfarë do kishe bërë ndryshe me fëmijën tënd nga ajo që bëri? Të njëjtën gjë tha, unë besoj se ata kanë pasur zgjedhje tha që të bënin ndryshe. Po pra, është sindromi i viktimës, sindromi i individi që nesër pas nesër, jo për faj të vet. Do të thënë çdo fëmijë ka përshtypjen në shplazmim i vendimeve të dikujt tjetër, të një të rrituri, që po ashtu vjen i formuar nga një fëmijëri tjetër që ka kaluar. Kështu që kur neve flasim për të ngritur zërin, flasim edhe për modelet, jo vetëm në transportin publik, në shoqëri, në familje, në shkolla, kudo. Duhet ngritur zëri për këtë fenomen. Nëse nuk e ngrem zërin, nuk do të thënë ngritja e zërit na bën që mos kemi më turp. Nëse s'kemi më turp, atëherë do jemi shumë, po qem shumë, nuk mund të ketë as indiferencë shtetërore. Unë e di që asnjë nga të intervistuarit e mia nuk do shkonte të bënte kallëzim. Asnjë. Në të 7 rastet asnjë nuk ka pranuar të thotë po. Unë do shkoj ta kallëzoj. Edhe pse do kthesh në të kaluarën, do e kallëzoje në atë kohë, jo nuk do ta kallëzoja. Nuk kanë besim tek autoritetet. Kjo mendon se është besim. Nuk kanë besim tek diskrecionin. E thon vet, nuk e them unë. Okay. E thon vet, nuk shkojnë tek cilat ku, tek kush autoritet do shkojmë ne. Do të thënë nuk po dua që të bëjmë një listë dhe të zhvlerësoj çdo punë që është bërë deri më tani. Do të thënë, është shumë e vështirë të mbash ekuilibrin mes atyre njerëzve të përgjegjshëm, se njerëz të përgjegjshëm ka kudo, që punojnë çdo institucion,
Nuk po dua të them që nuk ekziston. Nuk e bëjmë asnjë prindër. Por jemi në situatën që sa kohë ka ndrojtje, ndonjëherë nuk zbatohen, nuk respektohen, shumë të rëndësishme. Por fakti që ka ndrojtje për ta treguar tregon që ka probleme me mentalitetin dhe ka probleme edhe me institucionet. Unë nëse ndihem e mbrojtur, nuk kam frikë. Po. Unë nëse ndihem e mbrojtur, nuk kam frikë. Kjo është ajo që i vën kapakun çdo gjë. Kam përshtypjen se ne kemi edhe një defekt të madh edhe sa i përket respektimit të hapësirave personale. Edhe sikur ta banalizojmë gjën, kjo shishja është e imja. Nuk mund ta marrësh edhe ta përdorësh ti si të duash. Po, nëse ti më lejon mua ti egoiste. Eksakt. Ne jemi keq edukuar në që në fëmijëri, domethënë edhe aty kur fëmia njëri me tjetrin nuk respektojnë hapësirën e njëri tjetrit, qoftë me lodrat, qoftë me ushqimin në shkollë me vete, me librat në shkollë, duken gjëra banale, po këto janë mënyra sjellje e që ti i rrit në rrugës. Më preke në plagë me këtë që sa po përmende, sepse jemi aktualisht jemi duke jetuar një situatë ku shumica e familjeve tona nuk vuajnë për bukën e bugojës. Pra siç mund të kemi qenë në para viteve 90 kur hanim të gjithë në të njëjtën tas të madh se cili merrte lugën, siç ka qenë edhe për shkak të varfërisë, nuk ka qenë për shkak të traditës. Tani të sepse në momentin e krizave që kanë kaluar. Dhe tani ne s'dim as pse më si të edukojmë fëmijët. Ti themi që sharing is caring, pra kur ti ndan gjërat është përkujdesje, dhe kemi ngatruar me përkujdesjen kur ne ndajmë gjërat me të përvetësuarin e dijes së tjetrit. Dhe këtu nuk ka disa leksione dhe nuk ka disa formula që të na tregojnë ne prindërve që t'ju shpjegojnë fëmijëve qartë kur është rasti që ti mund ta ndash atë që kem me personin që ke ngjitur, me vllajin, me motrën, me të afërmit, me shokët e klasës dhe kur është fakti që çfarë është e jotja dhe ai tjetri duhet ta respektoj sepse është jotja. Dhe këtë e kemi problem madhor si shoqëri dhe unë nuk e di kur do arrijmë ta ndajmë e kur do arrijmë të rritim fëmijë që të kenë besim tek vetja e tyre, që kjo që është e imja, që trupi im është i imi dhe ti nuk e të drejtë më prekësh, se ne po flasim për sa njohim njerëz nga ne që edhe kur flasin të kapin nga duart dhe të kap paniku. Unë për shembull kam sikletë të jashtëzakonshëm, se unë vetë nuk i zgjat duart të kap njerëzit kur flasin. Do imagjino tani, edhe ai thotë po pa të keq, ti këtu. Bashkohem. Ti pa të keq. Mënyra ime, po mënyra ime, po. Kush mënyra ime, po mbaje pra mënyrën, futi duart në xhep dhe mos më prek. Po se ai bën dot këtë? Okej, unë kam bërë, kam thënë, të lutem. Duart larg. Por stres. Sa nga vajzat. Se edhe mund të kesh kuptohet, pastaj fillon debate të tjera. Po ideja është po ty ta ka qefi dhe po këtë sillen ti me të pafajshme, po e komenton si të fajshme dhe ti e këtu. Po tani ç'të bëj? Po kjo nga doli. Po kjo nga doli. Kështu që ne kemi probleme madhore në edukim dhe në vetvlerësim. Kemi ngatruar të respektuarit me veten, me arrogancën që ti mund të bësh të duash dhe mund të shkelësh këtë duash. Dhe këtu pastaj fillojmë në konfliktet e tjera që kur hyjmë në autobus, nuk denoncojmë dot atë që na ngacmon, sepse është sindromi i viktimës, por nuk denoncojmë ose nuk reagojmë as kur shohim dikë tjetër, sepse them po ç'na duhet ne. Kush e di çfarë histori kanë pasur përpara këta, ata le të jenë thjesht dy rastësor. Kështu që është problem shumë madh. Dhe paraqjikime, domethënë njohim njerëz që paraqjikohen nga familjarët e vet nëse ti denoncon diçka të tillë. Sose denoncon një ngasmim, paraqitesh nga shoqëria që të rrethon. Por kemi njerëz që edhe kur kanë dhunë familje, kanë dhunë përsëritshme, e pranojnë dhunën dhe nuk reagojnë, nuk denoncojnë sepse gjithë fare fisi do të përgojë fajin e ka gruaja pse reagoj, pse bëri të madhe. Domthon paraqitimi është në një lloj nivel, në një lloj gruaja s'diti ta mbante burrin. Kjo është e tmerrshme. Gruaja s'diti ta mbante burrin. Edhe po të ngasmohesh te familja në moment kanë frikë ndrojtje vajzat themin se tregojnë të tregojnë familjes po ti çfarë the por ti e peti po si ishe veshti më janë fenomene që po su luftu para gjikimin këtë shoqëri po su duam gjithmonë të gjejmë një shkak që ta pranojmë edhe fajin edhe nëse jam ngasmuar unë ta pranoj po unë kisha faj se isha vesh kështu ndon ta zbukurojmë të bëjmë vetëm një pauzë të vogël publicitare kur të kthehemi nëse dëshironim dhe nëse keni një histori të kësaj natyre, ngacmim, pasiguri, ndjeni pasiguri në transportin publik si që ndalem, po jo vetëm. Nëse doni të ndani diçka nga vetja, kemi pak minuta hapësirë dhe ju mirëpresim përmes telefonatave.